Një ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë raportoi 14 raste pozitive në qarkun e Elbasanit, numri më i lartë nga nisja e pandemisë. 11 nga këto raste i takojnë bashkisë e Elbasanit dhe 3 raste e Cerikut, duke shëndruar këtë fundit në bashki të Kuqe. Mësuesit e infektuar në Cerik rezulton një çift nga fshati Shtëpani, kthyer ditët e fundit nga Italia. Ajo që e bën më shqetësuese infektimin e tyre është pjesëmarrja në dy ceremoni mortore. Ndaj hetimi epidemiologjik do ta ketë vështirë gjurmimin e kontakteve, ndërsa personi i tretë infektuar në Cerik është një ish-punonjës i policisë, gjendja e të cilit paraqitet jo mirë për shkak se kryen dializë. Për t'u rikthyer Elbasanit, numri rasteve aktive ka shkuar në 117, duke renditur mes qerçeve më të prekura nga COVID-19. Shqetësim për Elbasanin është prekja nga virusi e institucioneve shtetërore, kur rastet e fundit i takojnë personelit shëndetësor në pediatrinë e qytetit, ndërsa ka dyshime për personat e infektuar edhe në zonat rurale.